Shikues të nderuar mi mbrëma, jemi në emisionin debatus Logu, ku sonte me ne është ministri i Ministrisë së Integrimit Evropiane, zotri Bekim Qëllaku, ministri ka arë zoti minister. Mirësi u gjeta dhe faleminderit për ftesën tuaj. Faleminderit që ke gjetë kohë të jesh me ne. Pastaj është Arban Haliti, drejtori i INPOS, si edhe drejtori Ramadani, gazetar. Sonte kemi zgjedhur temën për të diskutuar për integrimet evropiane, nën prizmën se ku qëndron Kosova dhe cilat janë detyrat e saj për të shkurtuar rrugën drejt integrimit evropian, i cili është një synim qendror apo edhe prioritar i vendit. Zoti ministri e merrni këtë detyrë të një ministrie shumë të rëndësishme, e cila është më shumë se vetëm detyrë, për arsye se shënon edhe përkupimin e vendit drejt integrimit evropian. Si e gjetet këtë ministri? Ministria për integrim evropiane është një ministri, ministaf shumë të kualifikuar, ministrinë e gjeta funksionale, mirë po normalisht që përshkak të ngjeshjet politik që kemi pasur në muajt e fundit, normalisht që edhe puna dhe dinamika kësaj ministrie është prekur njësoj si dinamika e qeverisë në tërsi, mirë po tani që kemi filluar detyrën zyrtarisht, tani që kemi themeluar institucionet e reja të Republikës së Kosovës, të dalur nga vota e lirë qytetarëve të Republikës së Kosovës në qershorin e vitit kaluar, tani jemi të përkushtuar që me një dinamik të shtuar, me një ritëm të shtuar, të shtyjmë përpara procesit e integrimit evropian, duke e ditur që kjo është një agjendë nacionale, një agjendë gjithëpërfshirëse, një agjendë që përfshin gjithë spektrin politik, të gjitha institucionet e vendit, shoqërinë civile mbi të gjitha, dhe një agjendë e cila patjetër duhet shëndrohet në një sukses të Republikës së Kosovës, sepse është në përputhje të plotë me vizionin tonë si shtet për integrim euroatlantik dhe për tuan të artësuar në organizatat në organizatën e Bashkimit Evropian dhe pastaj edhe në NATO në një tarmë. Zvarritja e frymimit të qeverisë, keni konstatuar se ka lënë gjurmë të ngjesis, të proceseve të integrimit? Është vërtet, sepse 6 muaj humbje kohë dhe zvarritje të panevojshme, normalisht që lënë gjurmë, sepse e dini që pjesa dërmuese e institucioneve vitale nuk ka qenë në krye të detyrës, kuvendi nuk ka mundur të aprovojë ligjet të domosdoshme që ndërlidhen edhe me procesin e integrimit evropian, prandaj është natyrshme që ka pasur një ngjecje, mirë po ne tani duke qenë të vetëdijshëm për kohën e humbur, jemi duke vënë të gjitha energjitë tona maksimale që ta kompenzojmë kohën e humbur dhe me hapa më të shpejtë ecim përpara në këtë drejtim. Procesi i integrimeve apo procesi i integrimit thjesht nuk është vetëm përcaktim politik, vetëm shprehje vullnetit politik, por ngërkon vetvete shumë aspekte të tjera. A keni arritur tash të identifikoni kush e cënon më shumë këtë proces? Shikuar nga këndështrimi qoftë i brendshëm Kosovë, qoftë i raporteve të Kosovës me vendet tjera. Të gjitha shtetet që kanë kaluar në për këtë proces, kanë përvojët e veta në këtë proces dhe pjesa dërmuese e këtyre përvojë janë përvojët e komplikuara dhe jo të leta për t'i sfiduar dhe për t'i të kaluar. Edhe Kosova nuk paraqet përjashtim sa i përket rrugës e saj drejt Bashkimit Evropian. Duhet sa edhe qysh fillim që nuk ka një rrugë të shkurtër ose trup drejt Bashkimit Evropian. Se cili shtet që aspiron të bëhet antari i familjes evropiane, duhet plëtsoj kriterët e para para të Kopenhagës. Më ndoni nuk ishimi si maratonjo, që i ka 42 km pikë gjithë? Kjo mund konsiderohet si maraton, sepse e thash është proces i gjatë, mirë po është një proces i cili arrin të transformoj vendet aspirante, shtetet aspirante, në mënyrë pozitive, arrin që çdo shtet aspirant këtë rast duke përfshirë Kosovën, ti imponoje reformat e domosdoshme në të gjitha sektorët e jetës, e gjitha ato reforme pastaj japin rezultate konkrete në përmirësimin e ekonomisë atij vendi, në përmirësimin e demokracisë, në përmirësimin e përfshirjes së shoqërisë civile, në përmirësimin e jetës së qytetarëve, në përmirësimin e performancës së institucioneve në tërësi, si në nivel qendror dhe në nivel lokal. Prandaj është një proces të cilit ne nuk duhet i drumi dhe reforma ose ato që të dhimshme mund t'je në procese sipër, asher nuk duhet i shmangmi, sepse ato reforma në fund japin rezultate shumë konkrete dhe shumë pozitive për shoqërinë dhe për vendin tonë në tërsi. Zotë Ministre, vizita ju e sot në Feriza e ka koqiduar pikrish me ditën e varrosës e një qytetari Ferizajas, i cili vdesh rrugëve në përpjekje për të migruar. Është tragjike dhe unë nuk kam menduar që kjo vizitë do koincidoj me atë rast. Mirë po, ne të gjithë si qytetarë, si qeveri, si institucione, jemi jashtëzakonisht të prekur
thell lidhur me humbjen e jetës e një qytetari me një përpjekje për një jetë më të mirë në një shtet tjetër. Kjo dukuri e fundit, muajve të fundit, pa dhe viteve të fundit, ka pasur kuptim në të kaluarën kur Kosova nuk ka qenë e lirë, kur Kosova nuk ka qenë shtet, kur njerëzit tonë kanë pas arsye nga të ndryshmet për të migruar në një shtet tjetër. Mirë, po kjo dukuri që po ndodh ta, edhe tani, edhe në këto momente kur po flasim ne, është një antipod i procesit të integrimit. Është një dukuri shumë e keqe, shumë negative, shumë e dhimbshme për shoqërinë dhe për vendin e tërësi, mirë po mbi gjitha duhet ta them dhe ta theksoj faktin se nëse trendet e tilla vazhdojnë, nëse trendet e tilla të migrimit pa rregull vazhdojnë, atëherë kanë frikë se mund të kenë ndikim indirekt edhe në zgjatjen e proceseve që janë shumë të rëndësishme për Kosovën, sidomos në lidhje të drejtë për drejtë me procesin e librezimit të vizave dhe me çështje të tjera. Prandaj është momenti i fundit kur ne si shoqëri, si institucione duhet ndërmarrim hapa konkret, duhet krijojmë parakushte për zhvillim ekonomik të qëndrueshëm, për mirëqenie më të mirë sociale, për shkollim më të mirë dhe më kualitativ, për ofrim të perspektivës, për hapje të vende të reja të punës, në mënyrë që t'i shmangim ose t'i heqim nga agjenda disa nga faktorët që i motivojnë njerëzit për të marrë rrugtime të tilla. Çështja e migrimit të parregullt nuk është një çështje që zgjidhet shpejt, është një çështje që i ka përcjell dhe vazhdon të përcjell edhe shtetet tjera të rajonit, po edhe më gjerë sepse ëndra njerëzve kudo në botë për një jetë më të mirë nuk përfundon asnjëherë. Kështu që edhe në rastin ton ky nuk është një përjashtim. Mirë po, ne duhet bashkëpunojmë shumë ngushtë si institucione, sidomos niveli qendror me nivelin lokal duhet të kenë një bashkëpunim shumë të ngushtë dhe shumë intenziv, duke përfshirë në mënyrë të veçantë organizatat jo qeveritare, shoqërinë civile, mbi të gjitha edhe mediat, duke përfshirë edhe televizionin tuaj, që ti ndërgjegjësojmë qytetarët, që ta kërkojmë perspektivën dhe të ardhmen e tyre në vendin e tyre dhe jo dikun tjetër, sepse pavarësisht sa e vështirë mund të duket që e armja e tyre të ndërtohet këtu, unë jam i sigurt që më mirë do të jetë për ata që të vendosin që çfarë do potenciali që kanë, sa do të vogël potencial ekonomik që të kanë, mundohen ta investojnë në vendin e tyre, pranë familjes së tyre dhe të mos rrezikojnë jetën e tyre, të familjes së tyre, të antarëve të familjes së tyre dhe mbi gjitha mos psojnë dëm materiale nga xhepi i tyre për të marrë një rrugë pa krye që nuk i shpia askon, sepse në fund fundit të gjithë ata që ende pretendojnë që do të mund të fitojnë të drejtin e azilit në do një shtet tjetër, do jenë të zhgënjur dhe përsëri do të kthehen mbrapsht dhe do kenë të lashe pasaj në procesin e riadësimit dhe integrimit. Pikërisht atë që thatë ju se një ndër shumë faktorët që mund të mbështesin procesin e integrimit dhe kanë edhe obligim ligjor, edhe shoqëria civile si një emblem e shoqërisë demokratike, në sens, edhe mediat të ngërthyrën pak a shumë në gjion e saj. Më intereson Alban, sa e shifni rrezikun që komunat si të marginalizuara shpeshherë në raport me procesin me pushtetin qendror dhe me procesin demokratik në vend, nuk janë të përgatitura për të bartë misionin e vet. Kët po ta shtroj këtë pyetje nisën nga fakti se jeni monitorues i komunës së Feriza si organizat, por edhe viteve të fundit edhe vetë komunës të Prishtinës, domthonë kryqendrës. Po, është e vërtit, fillimisht unë dëshiroj të theksoj se niveli lokal nga përvoja jonë si organizatë që bëjmë monitorimin e punës së disa komunave, qytetit të vet, Prishtinës dhe Ferizaj, si dy qendra më të mëdha, ka monitorimi vazhdueshëm, ne kemi vrejtë se niveli lokal e konsideron ose e cilësën vetën pak si indiferent ndaj detyrimeve që niveli qendror i merr në raport me Bashkimin Evropian, por edhe me organizatat e tjera. Dhe kjo na shprehet në shumë se komunat mendojnë se integrimi vjen vetëm nga qendra, vetëm qeveria siguron procesin e integrimit. Realisht të politikbërja dhe marrja e vendimeve deri në momentin që ne po flasim e ka manifestu këtë mentalitet, domethënë mentaliteti i qeverisë së cili është manifestuar nëpër komuna e ka shprehur një indiferencë ose një mosgatishmëri apo paqartësi se çka ato i pret nga detyrimet që niveli qendror po i merr në raport me Bashkimin Evropian, por edhe në marrëveshjet kontraktuale nëpër të cilat po futet qeveria, dhe që realisht zbatuesi apo implementuesi parësor janë komunat e Kosovës, pasi që edhe në marrëveshjet kontraktuale që qeveria e Kosovës i ka, domethënë aktualisht me Bashkimin Evropian, jemi të vetëdijshëm se 2/3 e përgjegjësive apo detyrimeve që merren nga niveli qendror
duhet të implementohen nga niveli lokal. Dhe ne sot është zonë. Ka pas raste kur ju si organizatë jo qeveritare keni qenë të përfshirë në ndonjën nga aktivitetet, qoftë e promovimit, konceptit të integrimit, qoftë e forma tjera të reformave në administratë apo diçka ndryshe. Rastet kanë qenë rrolla, fatkeqësisht Impo dhe shoqëria civile në përgjithësi ka parapri këtyre diskutimeve dhe këtyre agendave dhe e ka ftuar domethënë pushtetin lokal që ta shfoqë ose ta manifestojë në një mënyrë më aktive dhe më dinamike angazhimin edhe përkushtimin e tyre për të bashkëpunuar edhe me nivelin qendror dhe në këtë mënyrë promovimin edhe sensibilizimin edhe qytetarëve me detyrat edhe përgjegjësitë të cilat do t'i merë niveli lokal dhe në këtë mënyrë me tregu edhe gatishmërinë se janë të gatshëm domethënë që ti zbatojnë ato obligime. Nëse se shoqëria civile ka këtë rol, çka kërkoni prej ministrisë, si ta luajë rolin e një promotori që të vije angazhimi edhe deri te mediat edhe te shoqëria civile? Është shumë e drejtë, unë mendoj që Ministria e Integrimeve Evropiane mund ta luajë një rol më proaktiv dhe të shërbej si një promotori të gjitha këtyre aktivitetet, ku e përfshin edhe shoqërinë civile, po edhe nivelin lokal të pushtetit, në një diskutim të përbashkët, po edhe në punë, pse ju, dhe më thonë, në aktivitete edhe punë të përbashta, ku shfoqë, dhe më thonë, një angazhem edhe një bashkëpunim, në aktivitete, po edhe një unitet, dhe më thonë, në shfoqen e gatishmërisë, edhe komunikimit edhe me shoqërinë civile, edhe me mediat, edhe me qytetarët. Mirë, Alban, vetëm drejton, po më intereson, mediat janë mjeti më i fuqishëm i promovimit të politikave të tilla, aq më tepër sjelljes së tyre të këtyre koncepteve deri tek qytetarët. Keni pas rast ju qoftë në shoqatën e gazetarëve, qoftë në radio, të jeni pjesë e programeve për integrime apo për avancimin e konceptit të BE-s? Po mund të them se sa i përket mediumeve të cilat janë në Ferizaj, po thuaj se pak kanë pas qasje në promovimin e një gjeje të tillë. Për këtë arsye do të kisha kërkuar nga niveli qendror që të ketë parasysh që punët dhe aktivitetet e tyre të shfaqen edhe në për mediumet lokale, për shkak se edhe mediumet lokale kanë rolin e vetë të cilat ndikojnë, sidomos tek popullata, sepse shpesh mund themi se jo niveli qendror, tek mediumet qendrore pak më shumë është më e përqendruar, mirë për me gjithatë dëshira e gjitha mjeteve të informimi që janë në Ferizaj, është që gjithë së bashku të bëjmë këtë promovim, jo vetëm të promovimit të ministrisë tuaj konkretisht zëti minister, por edhe të ministrive të tjera dhe segmenteve të tjera, të cilat do t'ishin drejt për së drejti të lidhur me qytetarët e komunave, pavarësisht, tani po flasim për komunën e Ferizajt, por edhe për komunat e tjera, mendoj se është e njëjta gjë, dhe për këta arsye është mirë që niveli qendror të zbres pak edhe në nivel lokal, për të parë që të gjithë së bashku t'ja arrimë detyrat tona të cilat janë të përsaktuara për të hecur të gjithë së bashku, sepse nga niveli lokal deri tek niveli qendror mund të arrim gjithë së bashku për të hecur deri tek rruga të cilën jemi të pretendu tani si shtetë më i ri Kosova, dhe thëtë që të arrim dhe kryesoria është që të plëtsojmë ato kërkesat apo udhërëfysin i cili është paranesh dhe që t'jemi edhe ne antarë të BE-së. Ministrin, dëgjuam dy aspekte për mua shumë interesante, dhe më hanë që në qërëse nuk e ka përcim një mentalitet paka shumë të vendumrimin dhe për komuna, edhe në qërëse nuk e japëm rolin e vërtet, në zjerëm nga marginalizimi komuna, në raport me pushtetin qendror, në fështirë e kemë të shtymë agendat e integrimit. A keni parafondë një plan në këtë drejtim që... Unë pajtojnë plëtsisht me gjitha vrejtet, kritikat dhe sugjerimet që i dëgjova nga bashkëfuajsit dhe nga kolegët këtu në emision. Një nga arsyet pëse unë jam Ferizaj, sot pikrisht është pikrisht kja, që të azjerojmë debatin, që të azjerojmë gamën e aktorve që janë përfshirë në këtë procese. E thashtë fillim të emisionit, procesi integrime evropiane është proces gjithë përfshirës, është kompleks dhe kërkon impenim të gjithë aktorve të përfshirë, dhe komunat, bashkë me shoqëritë civile, dhe mediat, dhe gjithë spektrin tjetër, kanë rol pazavendësueshëm. Sa janë sot komunat e përgatitur për këtë proces? Po komunat me aq potencial sot kanë, duke bazuar nga detyrat që dalin nga udhërëfysi për liberalizimin e vizave, i kanë të përcaktuara çfarë detyrat e tyre brenda këtyre kriterëve. Dhe unë me përgjësit plot mund të them që ka shumë hapësirë për të përmisuar punën, për të performuar edhe më mirë, mirë po nuk mund të them që nuk është bërë punë deri me tashë. Komunat kanë rol specifik, jashtëzakonshëm, sidomos kur është në pyetje procesi i riadësimit
dhe i reintegrimit të personat që kthehen nga shtetet të ndryshme të Bashkimit Evropian dhe të zonës Schengen. Në këtë aspekt, duke i referuar komunës tuaj, unë në një mas të madhe jam i kënaqur me këtë proces deri më tani dhe me mënyrën se si trajtohen njerëzit që janë riadhësuar dhe çfarë kushtesh ju afrohen atyre që nga momenti kur riadhësohen dhe çfarë përpjekjesh bën nga niveli lokal, se bashkë me ndihmën e institucioneve qendrore, sepse komunat nuk kanë potencial ekonomik dhe financiar për t'i marrë përsipër, për ta marrë përsipër komplet barrën e riintegrimit të këtyre personave që kthehen. Mirë po, edhe niveli qendror ju e dini çfarë limitesh dhe kufizimesh ka për shkak buxhetit të kufizuar. Mirë po, unë po them brenda këtyre kritere, brenda këtyre detyrave, ne po bëjmë përpjekjet që ti kryjmë detyrat tona në nivel qendror, po edhe niveli lokal është duke u marrë me këtë proces. Mirë po, a ka nevojë për më shumë? Ka. A ka nevojë për më rrit performancën? Ka. A ka nevojë për më rrit gjithë përfshirjen? Keni menduar mekanizmat mekanizmat janë specifikuar sepse edhe nivelin qendror, edhe nivelin lokal, edhe në udhëfysin për liberalizim të vizave ka detyra të qarta, specifikuara të qarta për të gjitha aktet. Dhe unë thash komunat e kanë rolin e tyre, nuk është se çfarë do stagnimi në performancë ndërlidhet me mungesë plani, mungesë ndatë detyra në komunë. Absolutisht, ne diskutuam shumë hapur. A janë ato detyra shtëpie, a janë detyrat përhershme? Ja, ato janë detyra shtëpie tani, për shkak se kemi një trend në rritje të migruzve të paregut, dhe edhe komuna Ferizajt është prekur nga kjo dukuri, edhe është fatkeqësi, kur një komun me një potencial kaq të madh zhvillimor, me një mirëqenie më të lartë në krahasim me komunat më të mëdha se shumë komuna tjera, po, ka ende trendet e tilla. Dhe kryetari nga ana e tij dhe përkushtimin e tij dhe të stafit e tij, të ekipit e tij që do ta shikojmë me prioritet të çështje, sepse komuna juaj, komuna Ferizaj duhet të shndërrohet në model të zhvillimit ekonomik të qëndrueshëm, në model të zhvillimit ekonomik të qëndrueshëm dhe jo në model të trendeve të migrimit të parregullt. Albani, ne kemi pas një zyrë për standarde më herët në komunë, pastaj kemi zyrën për riadhësim. Po nëse më lejo të na shndruaj një formë zyre për integrime. Të lidhna me ato që unë gretëm... Keni ndonjë qendrim që farë punë bëjnë ma ofrë ato? Po, shumë, vështë fillimisht për të shojtë të kësaj një qështje që mendoj që është e rëndësishme për më silë në debat, se këtë me thonë fokusit debatit mes komunikimin në nivel qëndror dhe lokal. Jem po shpesherë, do me thonë, e ka ngri këtë qëtësime dhe në format ndryshme e ka shprej se nivelli qëndror në disa segmente aplikon një qosi kufizuese, do me thonë, ndaj komunat. Edhe në këtë drejtim, aspekti që neve në ka shqetësu më shumë të është përndorja buxhetit. Që në shikim të parë, domethënë nuk duket që e ndikon shumë agjendën evropiane, por më pas pamundësia që komunat edhe të menaxhojnë me tyrat e veta vetanoke. Se mendoni që ka qenë mirë me që ndoni vi ekskluzive për integrime diçka? Mendoni apo? Pikërisht, domethënë kjo. Përndorja buxhetore. Pikërisht aty po duhet me dolën, komunat kanë nevojë për pavarësi financiare. Kjo drejt janë një, domethënë edhe korta evropiane për veçevise lokale, por që deri tani niveli qendror ka aplikuar një çështje më kufizuese, sidomos në gjatë praktikave të buxhetimit, por që të njëjtën kohë ka edhe një arsyeshmëri mbrapa, se shumë komuna domethënë kanë dëshmuar që nga mungesa e kapaciteteve kanë degraduar edhe nuk janë kongjendje me menaxhu mirë me financat publike, mirë po mendoj se në këtë drejtim Ministria e Integrimit Evropian mund të kyçet në mënyrë më aktive dhe sa do pak në një mënyrë të avokoj që nivelli qendror të ketë më shumë pavarësi financiare dhe në këtë mënyrë të ketë të hyra edhe financa që t'ja kushtoj aktiviteteve edhe përgjegjësive që i merë në rrugën e Kosovës për integrim evropian. Mirë Albana, mundet kjo administratë që kemi jo vetëm e stërngarkuar, por pak sa edhe i vjetruar në kuptimin, jo të pejorativ fjalës, por kuptimin pak të mentalitetit si që thatë ju, edhe kapaciteteve për të bartin e procesi integruse, a është e aftë të bëjë reformën që kërkohet që në nënkupton procesi integrimi? Unë mendoj se kjo do tjetë një sfidë, dhe më thonë, edhe për nivelin qëndror, edhe për nivelin lokal, realisht kriteret cilat kërkohen të përmbushën nga Bashkimi Evropian nuk janë kriteret leta, duke përfshi këto edhe kriteret për morën e liberalizimit vizat, pasi që Kosova tashtë e ka një trajtim pak më strekt edhe më të dedikum prej Bashkimit Evropian që me i përmbush mirë kriteret për shkak të shembujve të kështet që Bashkimi Evropian i ka morë edhe prej vendeve trajunit edhe prej vendeve tjera, dhe në këtë drejtim mendoj se do tjetë një sfide modhe që administrotat
t'i ngrit kapacitetet e veta dhe t'i marrë përsi për realizimin e detyrat, por edhe zbatimin e legislacionit të BE, sepse e dim që jemi në proces, domethënë, të harmonizimit të kodrit ligjor të Kosovës me atë të bashkimit evropian. Drejton, puna e medjave është çdo herë rrezikuar nga shumë aspekte, por në këtë rast po flas nga aspekti i qëndrueshmërisë së tyre si media. Kem pas rastin gati të shurës në një televizion lokal në Ferizaj, kem pas rastin e Radio Ferizaj që shkon të them kështu në binar të ekzistencës, mandej shurën në shumë korrespondenturave nga mediat qendrore. A e cënon kjo procesin integrimit? Në sens kur, se ndoshta... kur gati po shpërshasim në një ambient shumë shumë të mbyllën informativ. Po, dihet se media luajnë një rol jashtëzakonisht shumë të rëndësishëm, ndoshta edhe një ndër kriteret, një ato kryesore, por ndër më të rëndësishme janë edhe se si organet qeveritare, do thotë, duke përfshirë edhe në nivelin qendror dhe në nivelin lokal, janë apo qasen ndaj mediave. Në këtë rast duhet pasur parasysh se mediat duhet vazhduar me punën e tyre, mirëpo që mediat janë kanë edhe atë lirinë e tyre për të shprehur gjithë atë mendimin që kanë ndaj çdo gjëje e cila ndodh këtu në Kosovë apo konkretisht në komunën e Ferizajt. Them se me të vërtetë është përkeqardhje nëse ndonjë korrespondent apo ndonjë televizion apo ndonjë radio apo edhe nëse ndonjë gazetë mbyllet për shkak të mos financimit të duhur apo mos shtrëngesave të cilat i janë, mirë po unë duhet të ndërlidhem pak sa i përket edhe çështjes së liberalizimit të vizave, kur jemi këtu, unë mendoj se BE-ja shumë a mirë do të ishte që sa më parë të bëj këtë liberalizim të vizave, sepse edhe ne si qytetarë do ta kishim shumë më lehtë dhe nuk do të migronim siç kemi migruar tani kohëve të fundit ku sipas shënimeve që i posedojmë janë rreth 20.000 banor, sepse do ta kishim atë drejtë që të shkonim deri tek ndonjë vend i Bashkimit Evropian dhe do të shohim se nuk janë kushtet të cilat na flasin të tjerët dhe na shtyn për të shkuar deri tek atje, apo do të qëndronin 3 muaj siç është e paraparë me liberalizim të vizave që kemi të dyre dhe për të kthyer prapë. Do thotë edhe BE-ja duhet ketë sa më shpejt një liberalizim të vizave, sepse aty do të qihet, sepse është thënë se edhe Shqipëria do të ketë shumë qytetar vëshime, po edhe për Maqedoninë e njëjta ka qenë, do thotë edhe është vështirë. Nuk kanë gjallë në përmasa. Po, nuk do të ngjet as kjo tani edhe do të kemi ta 20 qytetar. A konsideroni që Kosova në këtë aspekt që ka drejtonin pak a shumë është marginalizuar edhe nga këndvështrimi i BE-s? Në aspektin e... Ja. Fakti që keni mbet... Ja, është... Dëgjë, është përkeq... E ka kompromitu... është përkeqqarë fakti... E ka kompromitu procesin integrimin në sytë të qytetarit të thjesht... është përkeqqarë fakti... E Kosova mbahet të marginalizuar nga BE-ja në sens... është përkeqqarë dhe fakti që Kosova është shteti i vetëm në Ballkanin Perëndimor që ende nuk ekziston të drejtën fundamentale njerëzore për të lëvizur lirshëm dhe pa viza, njësoj sikur popujt tonë fqinë. Arsyet i dim gjithë, mirë po tashti ne nuk duhet të rrim dhe të vajtojmë dhe të ankohemi për këto faktore ose arsye që kanë bërë një gjë të tillë, mirë po tani që kemi... Ja, mund të kërkojmë, jo të vajtojmë, ja, mund të kërkojmë e kongulsime të madhe në atë asë. Gja, Bashkimi Evropian nuk të falë asë gjë, nuk të falë asë liberalizim në vizë. Për çdo gjë që arrijet, duhet përmbushur detyrat e shtëpisë. Neve kemi marrë urdhër fysin, dhe tashmë jemi në fazën përfundimtare të zbatimit të gjitha kriteret që dalin nga ky urdhër fys, dhe në momentin që ne e arrim një gjë të tillë, e unë jam i bindur që një gjë të tillë do të arrihet në pjesën e parë të këtij viti, atëherë Bashkimi Evropian i mbetet mjaft kohë që deri në fund të këtij viti gjykoj, të analizoj, të rishikoj, rivlerësoj, dërgoj misione veshguese, misione faktmblese nga terreni, në mënyrë që përfundimisht ta merë vendimin e duhur, të vonuar, po them, sepse në qëllëse do të pyqshim ne, në qëllëse do ishte kjo kompetencë ekskluzive në institucionet të Kosovës, ne nuk do të diskutorim sot fare për këtë qështje, mirë po është kompetencë ekskluzive në institucionet të Bashkimit Evropian, mirë po unë jam i bindur që as ata nuk do të kenë asë një argument në dorën e tyre për të justifikuar çdo vonesë të mundshme. Kështu që duhet të jem optimist i rezervuar, që me të drejtë nga fundi këtij viti duhet presim lajme të mira për Kosovën dhe duhet të materializojmë punën që kemi bërë si qeveri, si shtet, si institucioni, si shoqëri që nga shpallja e pavarësisë. Ne kemi për afërimin e vrapimit me pengesa. Pengesa do të ketë gjithmonë, por ne bashkërisht do të jemi pengesat. Jo, pengesa është sundimi i ligjit.
është korupcioni? Sundimi i ligjit. Po mendoj, brenda këtyre 6 muajve që të shpresojmë që në fund mund të kemi... Sundimi i ligjit, lufta kundër krimit organizuar dhe korupcionit do jenë sfida që do përcjellin Kosovën edhe për vite me radhë. Dhe këto sfida janë sfida të njëjta edhe për shtetet tjera të rajonit, janë sfida edhe aktuale edhe për shtetet antare të BE-s dhe për gjitha shtetet e botës, sepse ku do në botë ki edhe sot krim të organizuar, ki edhe korupcion, edhe fenomenet ndryshme negative. Mirë po, tek ne është krijuar një perceptim, dhe deri diku ne edhe vetë ndahet perceptim se kemi një nivel ose një shkallë më të lartë të këtyre fenomeneve negative, dhe ne jemi të vetëdijshëm për këtë gjë, dhe në vitet e fundit kemi punuar mjaft për të krijuar infrastrukturën e domosdoshme ligjore, në mënyrë që t'i adresojmë në mënyrë strikte dhe në mënyrë efektive të gjitha këto probleme dhe fenomene negative. Sidomos këtë vit dhe në vitet tjera është jetike që ti vjelim këto rezultatet këtyre reformave rëndësore që e më bërë, edhe në fushën e sundimit të ligjit, edhe në fushën e luftës kundër krimit të organizuar dhe korupcionit, duhet ta masim me fakte dhe me indikatorë konkret performancën e gjykatave tona, performancën e prokurisë tonë, dhe të dëshmojmë për para bashkimit evropian dhe shteteve antare që Kosova po ndërton një vend normal, ku sundimi i ligjit dhe qasja e barabartë në drejtësi është një drejtë e garantuar dhe pa diskutueshme për gjithë qytetarët e Kosovës. Çdo dilemë ose çdo vonesë ose çdo problematikë ose zvaritje në arritjen e këtyre objektivave nënkupton edhe vonesa, edhe zvaritje, pastaj edhe hap edhe dilema për perspektivën tonë euroatlantike. Janë dy procese që mendoj që mbajnë pak të hapur procesin e integrimit të Kosovës, shikuar në prizmën evropian. Është mosnjohja e Kosovës nga 5 vendet e BE-s dhe zhvillimi i dialogut me Serbinë. A konsideroni që janë sfida që mund të kalohen ma letë se që po imponohen? Sa i përket parës, kjo nuk është një sfida që mund të kalohet letë, sepse nuk varet nga punat që bëjmë ne shumë, sepse se cili shtet i pavarur e ka të drejt ekskluzive të ti, ta një, apo të mos e një një shtet tjetër. Dhe kjo përndohet dhe me këto 5 shtete antare të bashkimit evropian që edhe kësaj dite nuk e ka njërë pavarësin e Kosovës, pavarësisht premtimin në të kalurën që mund t'a bëjë një gjë të tillë në të ardhmen e afërt. Mirë po, kjo nuk është një gjë që duhet të na dekurajoj neve. Bashkimi evropian si i tillë ka institucionet e veta të fuqishme dhe ka shtetet antare shumë të fuqishme, dhe ata në momentin kur i kanë ofruar Ballkanit Perëndimor të gjitha shtetet, duke përfshirë edhe Kosovën, një perspektivë të qartë të integrimit, duhet i kenë menduar edhe këto sfida. Edhe në rastin e tanishëm, për kundër faktit që ende kemi shtetet që nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës brenda Bashkimit Evropian, perspektiva e Kosovës në këtë rrugëtim asnjëherë nuk është cenuar dhe nuk është bllokuar në mënyrë direkte nga këto shtete. Gjithmonë kanë nxjerrë të lashët panevojshme, kanë qenë ndoshta më rigjid në kuptimin e shtyrjes së përpara të procese, po asnjëherë deri më tani nuk e kanë bllokuar rrugën tonë. Dhe nuk besoj që do ta bëni gjë të tillë, sepse të gjitha këto shtete kanë dëshmuar që në procesin e zhvillimit të negociatave e përkrahin Kosovën edhe në perspektivën e antarësimit në BE, mirë po e përkrahin fuqishëm edhe dialogun për normalizim të marrëdhënieve ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Serbisë. Procesi i dialogut në Bruksel është i lidhur, po them, formalisht në mënyrë indirekte edhe në procesin e integrimit evropian, mirë po mund të them që është i lidhur më shumë se sa kaq, sepse çdo dilemë, çdo vonesë, çdo mungesë përparimit si thosh efektiv në procesin e dialogut reflektohet pastaj edhe në procesin e integrimit evropian, dhe këtë kemi rastin ta shohim tani kur shteti i fqinjë verior Serbia është në proces të negocimit për antarësim, dhe ju e shikoni se sa të vështirë kanë ata që të hapin çfarëdo kapitulli që ndërlidhet me Kosovën pa shënuar progresin e dialogut. Mendoj që kjo është një mekanizëm i mirë, sepse do të na ndihmoj edhe neve që ta zëm hapin edhe me shtetet tjera të rajonit në rrugën tonë për antarësim me Bashkimin Evropian. Unë e pres që pas një pauze të gjatë të pushimit të dialogut në nivelin më të lartë politik, tashme është konfirmuar data e vazhdimit të këtij dialogut, dhe unë e pres intensifikim të punës dhe të arritjes së marrëveshjeve të reja në kadër të këtij procesi, që për mendimin tim është shumë e rëndësishme, sepse përveç që na kanë ndihmuar normalizojmë raportit deri diku me shtetin fqinjë që ende
ka rezervat më dhe, asaj për këtë vetë existencës tonë si shtetë, në kanë dimuar mbi të gjitha të normalizojmë gjendën brenda Kosovës, të sigurojmë kufit tanë, dhe më në fund të integrojmë në tërsi komunitetin në Serbë që jeton në veri të vendit tonë. Gjë që nuk ka të qërë. Të këtë pak atmosferës në brenda qeverisë sonë, po urdhëro... Lidhëm me... pikërisht me të raportin dhe dialogun me Serbinë dhe ndërlidhëm me integrim e progresit... Edhe me raportin e progresit në raport me komuna që të isha me invitat ma herët. Nisër një pyetje konkrete. A mendon që me këtë komponim aktual që e kemë qeverisë Kosovës, a është Kosova aktori aftë politik edhe ndërkombëtar që me rujt dyshkallësinë e pushtetit që ekziston në Kosovë, duke po tendencat e hopura që përmes asociacionit komunave cenohet dyshkallësia e pushtetit. Kjo domethënë vetë si pyetje që rrjedhi prej kësaj. E para punës, koalicioni që kemi aktualisht në fuqi dhe që është tashme funksional, është koalicioni më i fuqishëm politik që kemi pasur ndonjëherë në Republikën e Kosovës. Nuk kam asnjë dilemë që ky koalicion do të tregohet i suksesshëm dhe shumë i qëndrueshëm. Sa i përket dilema që dalin nga implementimi, zbatimi i marrëveshjes së 19 prillit, që ndërlidhet edhe me formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, unë mund t'ju siguroj ju dhe të gjithë qytetarë dhe teleshikues tuaj që nuk ka asnjë lloj frike, as frika më e vogël nuk ekziston. Se ky asociacion do të mund të paraqet një nivel të tretë të pushtetit çfarë do të quhet ai në Kosovë. Kjo gjë është e siguruar dhe është evituar me marrëveshjen e Brukselit, sepse aty specifikohet qartë mënyra se si do të funksionojë ky asociacion, që nuk do të jetë asgjë më ndryshe se sa asociacioni i komunave të Kosovës që funksionon pa asnjë problem. Kompetencat që do t'i ketë ky asociacion do të jenë të njëjta që ka asociacioni i komunave të Kosovës dhe janë kompetencat që janë deleguar komunave nga niveli qendror. Kështu që t'i lëmë anash ato pritjet si thua utopike të disa liderëve qofshin ata lokal të disa nga komunat në veri të vendit, apo qofshin ato pritjet e politikanëve në Serbi, se presin që do të krijojnë diçka të madhe me asociacion. Fatkesish, disa po janë pritjet e ministrëve brenda qeverisë sonë. Këto është problemi. Dëgjo, vendimet në Bruxelles merren nga ekipi përfaqësues i Republikës së Kosovës, që do të thiqet nga kryeministri dhe nga zëvendës kryeministri dhe ministri i punëve të jashtme. Formati është i përcaktuar, ka një vazhdimësi të qartë të procesit nga e kaluara, nuk do të ketë asnjë lloj befasie, sidomos nuk do të ketë befasie në aspektin e zbatimit të marrëveshjes që është arritur, sepse marrëveshja e Brukselit nuk do të rihapet edhe herë dhe të rinegocohet. Ministër, ajo është e mbyllur. Është si paradoks vetvete kur shtetësia e Kosovës në farë formë është pasi projekt ndërkombëtar dhe projekt evropian, ndërkaq sfidat e Kosovës drejt Evropës janë kaq të rëndësishme apo kaq të vështira. Edhe unë shpesh herë kam pyetur veten si ka mundësi që një shtet i cili ka filluar të qeverisit nga prania ndërkombëtare, me njëherë pas përfundimit të luftës nga misioni i Kombeve të Bashkuara, dhe ku në pjesën dërmuse të shtyllave të atëhershme kanë udhëhequr faktorin ndërkombëtar, duke përfshirë edhe Bashkimin Evropian, mund të ketë akoma sfida kaq të mëdha në aspektin e sundimit të rendit të ligjit dhe në aspektet tjera. Edhe për mua kjo ka qenë pikpyetje e madhe. E kjo pikpyetje e madhe u rrit edhe më shumë kur tashmë që nga shpallja e pavarësisë kemi një misionin më të fuqishëm të Bashkimit Evropian, ndonjëherë të dërguar në ndonjë vend të botës për sundim të rendit të ligjit dhe ne ende kemi sfidat e kësaj natyre çfarë kemi tani. Mirë po kjo le të mbetet atyre që merren me analiza të tilla. E jonja është që ta ndryshojmë këtë gjendje, ta ndryshojmë realitetin për të mirë, në mënyrë që e thashë edhe më herët që të mos lëm asnjë argument në duart e asnjë shteti anëtar për ta zvaritur Kosovën në procesin e integrimit evropian. Përpara se të jetë një projekt ndërkombëtar, pavarësia dhe liria e Kosovës, ju e dini gjithë, ne jemi ideatorët e lirisë tonë, qytetarët e Kosovës, sakrifica secilit qytetar, sidomos e dëshmorëve tonë që kanë rënë për liria e viktimave të luftës në Kosovë. A i ka qenë ideali, ajo i ka parapri gjithë këti zhvillime që ka ndodhë pastaj. Normalisht pastaj, ne kemi pasur fatin e mirë që shtetet më të fuqishme të botës, më demokratike të botës, në kanë mbështetur në përpjekjet tona, për çka na ju mbetemi falëndërues dhe presim për krahin e tyre.
Urdhëro drejton shumë për ministrin. Ministër, thamë se 5 shtete nuk e kanë pranuar Kosovën ende. Sa do të ndikoj të këto shtete rreth në shkrimit të marveshjes për asosim, stabilizim të vendit dhe në rase arrit në një marveshje, si do të nënshkruhet Kosovë? Absolutisht, është një pyetje me vend dhe është mundësi mirë për të aseruar opinionin publik. Kosova për dallim prej vendeve tjera që kanë kaluar në për këtë proces, do të nënshkruajmë marrëveshjet të stabilizimit asociimit me Bashkimin Evropian dhe jo me shtetet anëtare veç e veç. Domethënë kjo marrëveshje nuk do të ketë nevojë të miratohet, ratifikohet në parlamentet e shteteve respektive të Bashkimit Evropian dhe ky është një model, një mundësi e jashtëzakonshme që për Kosovën mos krijojnë pengesat e natyres ligjore për ta ratifikuar të marrëveshje. Kështu që ka pas interpretimin e ministrës se kjo bëhet për shkak se Kosova nuk është shtet. Ja, kjo nuk është e vërtetë. Kjo bëhet për shkak se traktati i Lisbonës mundson edhe ratifikim dhe miratim. Absolutisht. Kosova një jetë shtet dhe fakti që 5 vende të bejës nuk e kanë njërë, nuk e zvoglon shtetësinë. E bëjnë ato që nuk janë shtetë. Mirë, po për neve në këtë periudhë është e rëndësishme që ka një mekanizëm të tillë dhe ky mekanizëm do të jetë funksional. Kosova do të nënshkruhet këtë marrëveshje si shtet i pavarur dhe sovran dhe njëta marrëveshje do të nënshkruhet nga Bashkimi Evropian dhe ne presim që zbatimi i saj, ratifikimi i saj të fillojë nga viti i ardhshëm. Sa më shpejt që të bëhet një gjë e tillë. Po kam dëshirë që ky debat të kalon pa i përmendur dy aspekte, nëse nuk kanë kolege diçka tjetër për të shtuar, është problemi i diasporës. Ministra, keni menduar se si mund të shfrytëzohet diaspora, jo vetëm në aspektin ekonomik, por edhe në aspekte të tjera, domethënë të procesit të integrimit, që të jetë një urë ndërlidhëse me vendet e bes. Sa do i dhimbshëm që mund të konsiderohet fakti që ne kemi një diaspor aq të madhe në për shtete të ndryshme të botës, për arsye që ne gjithë i dim, ky fakt mund të shëndrohet një element pozitiv sa i përket zhvillimit ekonomik dhe rritjes i mirëqenies sociale në vendin tonë. Të gjithë ne kemi vëllezër, motra dhe familjarë tjerë, se cilin nga ne ka dikën në një vend tjetër të botës, dhe se cilin nga ata në masë të madhe kanë arritur të integrohen në jetën dhe në jetën shoqërore të ati vendi ku ata jetojnë dhe kanë fituar një eksperiencë dhe një ekspertizë shumë të mirë të cilën me lehtësi mund të transferojnë tash në Kosovë, sepse tash tek ne janë krijuar mundësi reale. Po sikur nuk ka forma të bashkëpunimit drejt për drejtë. Jo, ka forma të bashkëpunimit minore. Dini se ka forma të bashkëpunimit dhe ka shumë asociacione organizata që merren pikërisht me këtë problematikë dhe për këtë qëllim qeveria ka edhe Ministrinë e Diasporës, e cila nuk ka asnjë lloj funksioni tjetër përveç. Po se ka ministrin nga diaspora. Që nuk ka as, jo, ne kemi ministër për diasporën në qeverinë e Republikës së Kosovës. Fakti që ministri nuk vjen nga diaspora nuk është hendikep për këtë ministër. Që të ketë komunikime të rregullt me gjitha shoqatat e bashkëdhëtarëve tanë, ku do që ndodhen. Unë e di që jo vetë ministri, po të gjithë ullëhecit e institucionet të në sarë që kanë vizita zyrtare në një nga shtetet ku kemi bashkë qytetarët Kosovës, bëjnë në takime me bashkëdhëtarët tanë, bëjnë takime me biznismenet të sukseshëm në këto vene, dhe normalisht ja sqarojnë edhe mundësit që ata i kanë për të këthuja dhe për të investuar një pjesë të kapitalit e tyre edhe në Kosovë. Dhe sepse në këtë mënyrë do t'ja, në farë mënyrë do t'a ndimoni. Elementi tjetër që më imponohet, do e mos, ministrë shpesh herë është thonë se ministri tona janë të barikadura në vetë vete. Edhe nuk ka një qarkullim shumë të informacionit për një ministri e ministrin tjetër. Pak për shaka në fillim të mencionoj të kam se ministria juaj është ministria e ministrive. Kjo nuk gëzon të nëndodhë neve si qeveri. Asni nga institucionet tonë, sepse qeveria është vetër një... Por këtë thashtë, që ka ki mendu që t'jesh ministri që kryon një frym të integrimit edhe mbranda ministrive? Qeveria është vetëm njëra nga halkat e funksionimit të shoqërisë tonë dhe shtetit tonë. Asni nga ne, asni institucion nuk gëzon të mbyllet në vetë vete. Ne jemi të gjithë, kemi obligime dhe detyrime për të shërbyer këtij vend dhe për të shërbyer qytetarin. Nëse mbyllemi vetë vete, atëherë kujt do të shërbejmë vetë vetes? Ky nuk besoj që mund të jetë objektiv ose synimi asnjëri nga ne. Aq më pak jemi. Arsyeja që sot jam këtu, nesër do jem dikun tjetër, arsyeja pse ndoshta më keni parë mua më shpesh se sa ministra të tjerë në televizion është pikërisht që të hapemi, që të komunikojmë me njerëzit, me qytetarët tonë, të prekim problemet e tyre, se pa i prek, nuk mundemi me i adresu. Dhe unë do të vazhdoj praktiket e njëjtë, dhe unë e di që një praktiket tjilë është e domosdoshme në kohët moderne. Nuk funksionon
Asi qeveri nuk mund funksionoj mbyllur. Çdo qeveri mund funksionoj dhe mund ketë rezultate vetëm nëse është e hapur, është transparente, ka llogaridhënie të plotë, është mbi gjithasë në shërbim qytetarëve që i shërbejnë. Shoqëria civile dhe media këtu, ministër, a keni marrë listën sa ojë që janë në Kosovë? Nuk e kam marrë listën e saktë, është gjë e lehtë për ta marrë sepse është Ministria e Shërbimeve Publike që ka. Po, shumë e qartë. E di atë po ta shkruaj në një tekst këtë pyetje. Nisën nga fakti se si do të koordinosh punët që shumë nga detyrat të vinë tek qytetari edhe në përmjet shoqërisë civile. Kjo gjë është e rregulluar me praktikat të qeverisë. Po çështja është sa zbatohet kjo në sektorin ndryshëm qeveritar. Unë mund t'ju them me përgjegjësi të plotë se unë do të sigurohem që ministrinë tonë të respektohet në përpikshmërinë e gjëja të tillë. Çfarë ne kupton kjo? Ne kupton që sa që ne do të kemi strategji, hartim të strategjive, hartim të ligjeve, ato pa tjetër duhet kalojnë në procedurët e parapara dhe në rregullorët të qeverisë. Kjo në kupton që duhet këtë pa tjetër konsultimet të gjitha këtet që preken nga strategjit e tila, po nga ligjet e tila, duhet pa tjetër një pjesëmarrje e gjërë, sidomos e shoqërisë civile, komentet që vinë nga aktert që preken drejt për drejt nga një ligj apo nga një strategji, pa tjetër duhet të gjenë vendin e vetë e merituar në këto strategji. Kështu ka ndodhur me masë të madhe në kaluarën, po ju siguroj që në të ardhmen asaj takon atyre politikave dhe atyre ligjeve që do të jenë në umbrellën e ministrisë që drejtoj, shoqëria civile dhe aktert tjerë, po dhe mediat, duhet ta kenë vendin e tyre të merituar. Alban, keni ndonjë kërkesë drejt për drejt? Ku e shef një rolin e juaj më të drejt për drejt? Po, unë mendoj që shoqëria civile dhe mediat duhet jenë pjesë e pandashme, por të përfshijnë në mënyrë proaktive në politikë bërje, qoftë në nivelin lokal edhe qoftë në nivelin qendror. Shpesher koncept i shoqërisë civile është i zgjeruar. A ki koncept... Pesa në Kosovë kisha me thonë, koncept i shoqërisë civile po ngushtuhet vetëm me organizatat jo qeveritore dhe kjo nuk është, me thonë, ne dim që nuk është shumë spektër ma i gjerë, me thonë, përfshin... Procesin integrimit kërkon edhe përfshin shumë klubeve, shoqatave, organizimeve të lira... Edhe me ndoj që mënyra ma e mirë për plëcimin e kriterit politik, përcaktu me kriteret e Kopenhagës, janë do më thonë përmes bashkë qeverisjes për quj, nëse më lejuhet me shoqërinë civile, por edhe duke qenë transparent edhe të hopur për median, të jipet informacion, se po e vrejmë do më thonë që edhe në raport progresit, kriteri politik merë do më thonë një segment shumë transishëm, edhe merë notuat Kosova në një mënyrë për progresin që e shënën, e që për fat keqë, raporti i progresit dhe më tani, ne nuk kemi hosë që tje debatu një herë, për shamëll, në kuvend komunal si pike veçantë, edhe për të po nëse komuna e ko një mendem, ose një qëndrem të vitin. Ju do më zëshmërish komuna të ajzaj. Anash ati procesit. Po, as një herë, do më thonë, nuk o morë mundi që t'i kushtuat një pike randit ditës me një mledet kuvendit, që të diskutuhen gjetjet e raportit progresit, ose edhe dirit. E përsa të janë adresu probleme? Janë adresu probleme që e prejkin drejt për drejt, dhe më thonë edhe qeverisin në nivel lokal. Po, urdhëroj shumë, jemi ka fund emisionit, po? Sa i përket medjave të Qeverisit, mund të theme një farë lloj përgjegjësie të plotë, gjithëherë kur ndonjë organ i qeverisë e Kosovës ka nevojë për mediumet lokale, tash po flas për Qeverisin, dyrtë e mediumeve lokale në Qeverisin janë të hapur, në mënyrë se, siç e thash edhe më herët, gjithë së bashku të arrijmë atë qëllimin që të jemi antar të bejsë. Mirë, le të jetë prania e ministrit sot në debatin tonë, në debat dhe në dialog me shoqërinë civile dhe me media, që një pare një vendosje të urës së bashkëpunimit. Zotë Ministre, keni përqituar diçka në fund krejt? Jo, vetëm duhet ju falënderoj shumë për këtë mundësi që më afruat sonte që t'jem në këtë debat. Mendoj shumë të dobishëm bashkë me ju dhe ju siguroj që për mua është mundësia e zakonshme, mundësia që posa më afruat që t'jem i pranishëm në televizionin tuaj dhe në media tjera lokale. Jam i vedishëm që komunikimi është mënyra më e mirë për të arritur deri tek dera se cilit qytetar, për t'i prekur ato probleme, ato shqetësime që ta i kanë, në njërë që një pastaj brenda mundësive dhe brenda potencialit tonë që kemi ekonomik dhe zhvillimor dhe si qeveri dhe si institucionet t'i adresojmë, në njërë që këtë vend t'a bëjmë një vend më të mirë dhe më të dinjitetshëm për qytetarë tanë. Ne të falenderojmë dhe të presim sërish mësafer dhe atëherë kur të marëm liberalizimin e vizave, kur të kemi sukseset të reja. Shikues të ndëruar, ky është emisioni Logu, natën e mirë dhe miru pafshim.